Balbuna dhe Voskopu janë mbeten dy destinacionet kryesore të turisteve në këtë sezon dimëror. I preferuar për turistët është edhe Thefi, por për shkak të infrastrukturës jo të mirë, numri i tyre këtë sezon është ulur ndjeshëm. Drejtoria e turizmit në Ministrinë e Ekonomisë dhe Tregtisë Sonja Popa, për Ora News, po se turistët më të shumë këtë sezon janë turistët vendas, në ndryshim nga vitet e tjera, kur kanë dominuar turistët e huaj. Destinacionet më të preferuara janë Voskopoja, Dardha, dhe Valbona. Thethi ndoshta pak më pak për arsye të rrugës. Më shumë nga shqiptarët, për arsye se shqiptarët i njohin terrenin më mirë dhe i din, ndoshta edhe promocioni për këto vende duhet bërë më shumë, por sigurisht nuk mungojnë edhe të huajt edhe në këtë periudhë të vitit. Drejtoria e turizmit tha se në ndryshim nga vitet e tjera këtë sezon u është vënë fre abuzimeve me çmimet. Kjo pasi kuvendi miratoi ligjin e ri të turizmit, që detyron bizneset të publikojnë online çmimet. Nga 1 janari deri në fund, në 31 dhjetor, duhet ketë një çmim të publikuar mbi të cilin nuk mund ta ngrejë çmimin. Sigurisht që në bazë të kontratave të ndryshme mund të japë një çmim më të ulët se ky, por çmimi më i lartë i mundshëm, çmimi publikuar quhet, nuk mund të ndryshojë. Zyrtari i Ministrisë së Ekonomisë paralajmëroi krijimin e Inspektoriatit të Turizmit, që do të ushtrojë kontrole në terren për bizneset që operojnë në këtë fushë.